Pas pjesëmarrjes në Big Brother VIP, Monika Lubonja shtyer në një nga personazhet më të dashura për publikun shqiptar. Siç ka treguar edhe vetë aktoria, asaj i pëlqen shumë që të kujdeset për veten dhe këtë e ka treguar më së miri në të gjitha daljet publike të saj, ku duke dekoruar deri në detaje. Në daljen e saj të fundit në një nga evenimentet më të rëndësishme të kryeqytetit, Monika është shfaqur mbreslënse teksa shfaqet e veshur me një fustan tepër elegant. Por një ndjekse ka komentuar atë duke thënë se ka përdorur Photoshop. Mirë po nuk ka munguar as komenti i Monikës duke thënë: "Vetëm këto foto që s'kan Photoshop, por dukesh që se kupton kur bëhet Photoshop." I shkruan aktoria e cila i ndërroi më një herë mendim.